Elektroserveri vazhdon të jetë mos respektuas i udhërëfyesit e arritur në Bruxelles në qeshorin e këti viti ndërmjet Kosovës e Serbis. Me gjitha të nuk është se nuk pati levizje në këtë aspekt. Kështu të paktën po thot Artan Rizvanoli, e cila të martën raportoj të Komisioni për Ekonomi. Ka pasur disa përparime në zbatim të marveshjes. Këtu Ministria e Ekonomisë foli edhe për masat emergjente të furnizimit me energji elektrike, e që si pasaj nuk është se nuk do ta prekin kuljetën e qytetarit. Kemi kërkuar shtyrje për periudhë 30 ditore dhe tani po kërkojmë shtyrjen e dytë. Megjithatë, kryetari i Komisionit Ferhat Shala nuk u pajtua me të dhënat për prodhimin e energjisë elektrike. Në këto rrethona, me hyn remont dhe me dalë me kapacitet prej minimum 30 deri në 50 megawatt më pak prodhim B2, nuk do të duhej që ju si institucion qeveritar ta kaloni në heshtje pa kërkuar një llogari dhoni. Për këtë nuk dha shumë sharrim Rizvanoli. Kjo trup miratoi projekt ligjin me amandamentet për masat e përkohshme të produkteve themelore në rastet të veçanta të destabilizimit në treg.